Në shkollën Saliz Aimi të fshatit Përparim ai marrin mësim 46 nxënës, por kushtet me të cilat ata përballen çdo ditë pengojnë zhvillimin normal të procesit mësimor. Nisur nga këto kushte, nxënësit detyrohen që gjatë periudhës së dimrit të zhvillojnë mësim me orar të reduktuar. Panorama që fal kjo shkollë sapo hyn në brendësitë të saj është ajo e një degradimi të thellë të mbartur prej vitesh. Dora e investimeve në këtë institucion nuk është ndjerë kur. Prindrit thonë se janë të detyruar shpeshherë të ngrenë zërin në institucionet përkatëse për përmirësimin e kushteve. Në kushte më të vështira nuk e di, nuk mund të gjesh. Xhama s'ka. Dyert janë të shkatruara, pa doreza. Porët janë skandal. Janë tavanet janë shumë të çara, shumë të rëna, nuk e di. Kemi frikë, sidomos ata që janë poshtë, kanë shumë frikë se mos i bien tavanet lart, nga që tunden lart, kanë frikë. Me frikën më të madhe, sidomos këtë kohë që është edhe tërmeti, kemi frikë o bobom në internet mos të zërë brenda. E shumë ta mund të vijet në një xham rall edhe në një qaramidhe që mund të ndrohet, asgjë tjetër, unë s'kam parë gjë tjetër. Ngroje nuk u ka në një, e dyta, klasa është e degraduar dy. Kur vijet tërmeti, kemi frikë dhe dalim nga shkolla se kemi frikë se në zërë brenda. Për ne shumë frikë. Vetëm kanë ardhur, vetëm sulatojnë ato që pjesët që bjenë, vetëm ato vënë sulatojnë, asgjë tjetër. Kushtet janë shumë të këqija, kur dritarjen janë të këqija. Ne kërkojmë që shkolla të jetë e re dhe të bëhet normalisht dhe gjërat të jenë normalisht që mos bjenë. Bajat janë të mira, dritarjet janë të thera, shumë gjëra. Unë do që bajat të rregullohen, të shtrohen pllaka dhe xhamet rregullohen të tërë. E tavanet të rregullohen. Xhame janë shumë keq, muri është në rënim dhe pori di shumë të. Kërkojmë që shkolla të bëhet e re. Nga ana tjetër, kryetari bashkisë Devoll Eduard Duro po onse është në dieni të kësaj situate, ndërkohë për ta bërë sa më të lehtë procesin mësimor, u ka siguruar ngrohjen e ambienteve aktuale. Për sa i përket ndërhyrjeve, Duro shton se o të bëhet një rikonstruksion i pjesëshëm i ambienteve, një projekt që sipas tij do të realizohet së shpejti.